Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do t'ju tregoj një nga mënyrat se si unë përgatis hamburgeret në shtëpi. Në fillim do të përgatisim simitet për hamburger dhe më pas do bëjmë mbushjen e tyre. Metoda që do të ndjekim për përgatitjen e simiteve për hamburger është një nga metodat më të thjeshta dhe shumë praktike. Mund t'i përdorni këto simite edhe për t'i mbushur me perime dhe djathë për në mëngjes, për t'i marrë me vete në një piknik apo edhe në plazh, ose edhe kur shkoni në punë apo edhe në shkollë. Pa humbur kohë le të nisim me recetën. Në fillim në një enë ose tek ena e robotit të kushinës, do të hedhim një lugë gjelle me sheqer, dhe aty do të shtojmë edhe një lugë me maja aktive ose maja të thatë. Do shtojmë tek ena edhe 200 ml qumësht të ngrohtë ose një gotë të vogël. E shtojmë qumështin pjesë-pjesë duke e trazuar edhe me majan dhe sheqerin. Më pas, te kena, do shtojmë edhe një lugë gjysmë me gjalp, si dhe të bardhën e një veze, ndërsa pjesën e verdh e ruajmë për të lyer simitet sipër në fund. Më pas, do shtojmë edhe kripën si dhe mjellin. Në total për këtë recetë, me këto masa që kam përdorur unë, na duhen 2 gota e gjysmë me mjell, cilin e kam shtuar pjesë-pjesë për ta pasur edhe më të lehtë për të formuar brumin siç duhet. Gota që kam përdorur për matjen e miellit është gotë ujë 250 ml-she. Të njëjtën gotë mund ta përdorni edhe për matjen e qumështit, dhe në këtë rast ju duhet një gotë e tillë e mbushur pak më shumë se gjysma e saj me qumësht. Unë brumin e kam punuar me makineri për 5 ose 6 minuta, derisa brumi të shkëputet kollaj nga anët e makinerisë. Por sigurisht ju mund të azini brumin edhe me duar, vetëm se në këtë rast do keni parasysh që mbaset do t'ju duhet edhe pak më shumë miell. Prandaj ja hidhni miellin pjesë-pjesë dhe kontrolloni vetë se sa miell ju duhet. Rëndësi ka që në fund brumit na dal shumë i butë që të shkëputet kollaj nga duart dhe të mos ngjitet në përgishtrinj. Tani brumin e vendosim sërish tek ena ku e punuam dhe i mbulojmë me qese kuzhine dhe lëmë që të pushojë derisa të dyfishohet brumi në masë. Pasi brumi vjen, tani do të formojmë simitet për hamburger. Brumin e ndajmë në dy pjesë pasi në këtë mënyrë kemi mundësi që ta punojmë më kollaj. Njërën pjesë e spërkati me pak miell dhe hapi me tërholës në formën e një pete me trashësi mesatare, si që ta shikoni edhe në video. Petën e hapni pra me një trashësi as shumë të trashë dhe as shumë të hollë. Pasi hapim brumin me ndimin në një forme rrethore ose të një tasti të zakonshëm, do të presim forma rrethore, dhe këtë e bëjmë edhe me pjesën tjetër të brumit. Do të presim forma rrethore derisa të mbarojmë të gjithë brumin. Dhe në fund format rrethore që presim, i vendosim dy nga dy, njëra sipër tjetrës. Pra vendosim poshtë një formë rrethore që prem dhe sipër saj vendosim një formë tjetër rrethore. Kështu veprojmë me të gjitha format dhe në fund i vendosim në një tepsi ku kemi shtruar letër përpjekje. Në fund format që prem do i luem sipër dhe me një të verdhë veze, të cilën e përzijmë me një lugë qumësht. Unë në fund u hedh simiteve sipër edhe fara susami, por kjo është në dëshirën tuaj. Nëse doni mos i hidhni fare. Më pas simitet të mbulojmë lehtë me një qese dhe i lëmë që të vinë derisa forma të dyfishohen në masë. Ndërkohë ne hapim furrën në 200 gradë Celsius dhe i lëmë që të nxehet. Kur simitet vinë dhe janë dyfishuar në masë, i fusim në furrë dhe i lëmë që të piqen në 200 gradë Celsius për 20 deri 25 minuta, ose derisa të marrin sipër një ngjyrë të kuqe të lehtë. Sa të piqen simitet, ne do të përgatisim salcat për hamburger, si dhe perimet dhe mishin me të cilin do t'i mbushim. Gjithashtu do të përgatisim edhe qoftet për hamburger, të cilat unë kisha gati në ngrirje,
por ju mund t'i përgatisni në moment. Mjafton rreth 300 ose 400 gram mishi grir, erza sipas dëshirës dhe krip. I përzieni të gjitha së bashku dhe më pas formoni qofte të mëdha në madhësin pak a shumë sa që janë edhe simitet për hamburger. Dhe i lëmgati për t'i përgatitur në fund kur të mbushim edhe hamburgerët për t'i pasur sa më të ngrota qoftet. Tani do të heqim nga fura simitet dhe i lëm që të ftohen për pak çaste. Do shikoni dhe vetë që simitet dalin shumë të buta dhe në fund mund t'i ndani në dy pjesë fare kollaj dhe t'i mbushni. Është një metodë super e thjeshtë dhe që nuk ju lodh fare. Tani edhe simitet i kemi gati dhe do skuqim qoftet në një tigan me pak fare gjalp. I skuqim në zjarr mesatar që të skuqen mirë edhe në pjesën e brendshme. Kur qoftet janë skuqur mjaftueshëm, ushtojmë sipër edhe djath kaçkavall dhe i mbulojmë me kapak disa sekonda në mënyrë që djathi të shkrijë. Ndërkohë ne do të mbushim hamburgeret me përbërësit e tjerë. Unë përdor majonez që e përgatis vetë në shtëpi, recetën për të cilin e keni edhe poshtë videos ku do e lë edhe linkun për të shkuar tek receta e majonezit. Në këtë video unë e kam përzier majonezin me pak kos, por ju veproni si të dëshironi. Pastaj vendosim perimet, patatet e skuqura dhe vendosim edhe qoftet me djathin, dhe në fund ne i shoqëroj me salca tona të preferuara, ndërsa ju përdorni ato që preferoni më shumë në familjen tuaj. Kaq ishte pra të dashur miq, në video ju tregova edhe metodën për të përgatitur simite shumë të mira në shtëpi, për hamburger apo çfarëdo gjë e tjetër, por edhe një mënyrë se si ne i mbushim hamburgerët. Në këtë mënyrë jo vetëm që do t'i kontrolloni ushqimet që hani në familje, por gjithashtu edhe dini se çfarë ju jepni fëmijëve tuaj. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët dhe nëse ju pëlqeu receta, mos harroni që të bëni like apo të abononi në kanalin tim. Gjithashtu mos ngurroni të shpërndani recetat me miqtë dhe familjarët tuaj. Mua më gjeni dhe në Instagram dhe në Facebook nëse më kërkoni me emrin Rajana Kitchen. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.